Sondazhet në Turqi para zgjedhjeve të 14 maj tregonin se populli nuk e donte më si president Rexhep Tajip Erdoganin, por rezultatet nuk i korrespondonin parashikimeve. Mes mërisë më të madhe të zonave të prekura nga tërmeti gjatë shkurtit, presidenti thirri në zgjedhje përqindjen më të madhe të votuesve, gati 85%, dhe mori shumicën, por pa kaluar dot pragun 50% që kërkon Kodi Zgjedhor. A do ta bëj dot më 28 maj që është saktuar raundi i dytë? A do të fitoj dot përballë rivalit të tij të opozitës së bashkuar Kemal Kilicdarollu, që duket se gëzon edhe mbështetjen e Brukselit për të qeverisur vendin? Ky i fundit mori në zgjedhje 44.96% të votave dhe i duhet më shumë mbështetje se sa Erdoganit për të fituar. Ktu shtohen edhe votat e Sinan Ogan, me të cilat ai do të konfirmojë president, por a do ja dal? Këtë diskutojmë në vijim me Kreshnik Osmanin, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare që kemi në studio. Zoti Osmani, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit ju për ftesën. Çfarë mund të themi për zgjedhjet e 14 majit? Si e ndan turqit votën e tyre? Zgjedhjet e 14 majit kanë qenë një kanë sjell, kanë prodhuar një rezultat i cili për hir të vërtetës ka tronditur të gjitha palët dhe të zhgënjurit më të mëdhej ishin sondazhet. Pra, sondazhet ishin ata që ato që dolën jashtë çdo lloj parashikimi, për arsye se të gjitha palët pa diskutim në një situatë kur ka polarizim të lartë politik, pjesa më e madhe e palëve përpiqet që të bëjë dhe betejë e sondazheve, siç e dini ju jeni media, është pjesë e betejës politike. Populli turk ka dhënë një vot të cilën unë e kam qenë i prirur ta konsideroj si ta trajtoj si inteligjente, që do të thotë nuk ka pranuar ta ndëshkojë në raundin e parë asnjërin prej palëve, por në të njëjtën kohë i ka dhënë një shahmat me paralajmërim zotit Erdogan. Që do të thotë ne të duam ty më shumë se ofertën e palës tjetër, tentojmë të ndryshojmë dhe ju duhet kuptoni këtë vot tonën me paralajmërim për zotin Erdogan. Pra po thoni që kjo mund të shkojë me rrëzimin e tij nga pushteti? Jo, po them diçka tjetër. Po them që zoti Erdogan e kishte parashikuar që ai do ta mbyllte me raundin e parë dhe nuk kishte asnjë parashikim. Madje edhe për te pjesës emocionale dhe tifozërive emocionale në Facebook, unë kam shkruar edhe në faqen time në Facebook, për te parashikimeve dhe analizave emocionale, kam thënë që këtu mund të shkojmë në balotazh. Që do të thotë turqit janë votues shumë inteligjent, kanë dhënë një paralajmërim për zotin Erdogan, por nuk e kanë shitur atë ende. Pra deri tani. Kemi 9 ditë përpara zgjedhjeve. Në datë 28 turqit do të dalin dhe do të marrin vendimin e madh se kujt do t'ia japin pasën apo kujt do t'ia japin presidencën. Kemi dy rival të fortë, zotin Erdogan me 49.58% apo 51%, kemi dhe zotin Kemal Kilicdarollu, i cili vjen nga një mobilizim i madh i opozitës, e cila për hir të vërtetës tashmë gjendet në një kolaps dhe një tronditje të madhe, e cila buron prej faktit se tavolina e 6 partive opozitare, të cilat presupozonin që mund të ndërtonin një masë të madhe popullore apo një presion të lartë popullor për ta goditur zotin Erdogan, që është prej raundit parë, nuk ia dolën të prodhojnë ato pritshmëri dhe mbritën deri tek 44.88%. Që do të thotë, kjo ka shkaktuar edhe tronditje brenda radhëve të opozitës në këtë moment, ka shkaktuar edhe tronditje tjera të cilat lidhen me llogaritë e palëve që kanë qenë antar të kësaj trojezës 6 parti, prej të cilëve është dhe zonja Mirel Akshener, e cila ishte njëra nga lojtaret kryesore, ishte një violin e parë, ishte ndër violinat kryesore brenda tavolinës opozitare, e cila tashmë ka dalë më humbur se të gjithë, sepse ajo ishte e pranishme brenda me premtimin se do të marrë pozicionin e kryeministres në rast se do të fitojë zoti Kilicdarollu dhe do të kthehet sistemi në sistem parlamentar, jo në sistem presidencial. Kjo lloj tronditje brenda radhëve të opozitës mund ta shtyjë zotin Erdogan që të ushtrojë të gjithë trysninë dhe të gjithë matematikën e tij dhe të gjithë lobimin e tij për të përfituar nga ky moment dhe për të marrë 0.5% apo 0.6% që i duhet për të mbyllur garën në raundin e dytë më 28 maj. Por këtu kemi një lojtar të tretë, i cili është, ju e përmendët në intro, është kandidati apo ai që quhet kingmakeri apo
prodhuesi I presidencës së re të Turqisë është zoti Sinan Ogan. Zoti Sinan Ogan po ta për teleshikuesin e nderuar shqiptar që nuk I njeh ndoshta kulisat e kësaj loje, zoti Sinan Ogan vjen nga qarqet e nacionalistëve ekstrem. Ai është në mes të dyja palëve dhe parimisht më një herë pas zgjedhjeve ai ka thënë se unë jam I gatshëm në parim për të folur edhe me zotin Erdogan, por edhe me zotin Kilicdarollu. Pyetja këtu është kush është ky zotëria dhe çfarë përfaqëson ky? Ky përfaqëson linjën e nacionalistëve të ashpër. Linja e ashpër e nacionalistëve, partia e zotit Sinan në ëndrat e veta më të bukura kishte parashikuar një rezultat 3-3.3%. Por ai kaloi 5.5% apo 5.3% dhe këtu kemi brenda aksionit të zotit Sinan Ogan kemi një faktor të dytë I padukshëm deri tani për shqiptarët apo për ata ndjekësit e sipërfaqësor të situatës është një personazh I dytë që quhet Ymit Ozgan. Ymit Ozgan kontrollon një pjesë të votave brenda zotit Sinan Ogan. Dhe ai tashmë ka hapur linjën direkte me zotin Kilicdarollu, ndërsa zoti Sinan Ogan, me të cilin ai ka bërë 5.3%, është duke luajtur me zotin Erdogan, po luan një sy, por po luan dhe një sy me zotin Kilicdarollu. Që do të thotë, Sinan Ogan, që është kingmakeri, ka marrë Ymit Ozdag, e ka dërguar ke Kilicdarollu dhe I thot unë nuk vit takoj ty, duke I luajtur njërin sy zotit Erdogan, por pse e bën ai këtë? Ai e bën këtë sepse në rast se zoti Kemal Kilicdarollu, 74 vjeçari, do të humbas zgjedhjet, ai përfundon jetën e tij dhe karrierën e tij politike. Ndërsa zoti Sinan Ogan është I ri në mosh dhe është duke projektuar me kujdes të ardhmen e tij brenda politikës, por edhe të përfitojë dhe të rrisë kartën e vet si njeriu shpëtimtar I Erdoganit në rast se ai do të bie dakord me Erdoganin. Erdogan është një personazh jo I lehtë për të marrë vesh me të, pa diskutim që ka egon e tij brenda, ka llogaritë e tij, ka fuqinë e tij, ka pushtetin e tij shumë të madh, ka autoritetin e tij të cilin ai nuk do ta negocioj lehtë. Pra ai do të tentoj të siguroj. Do të kishte edhe më të lehtë, po të kishte një bashkëpunëtor. Do ta kishte më të lehtë, por nuk ka për të folur para minutave të fundit. Është drejt, por nëse ndodh ky skenar që duket shumë interesant me qira fjala, nëse zoti Ogan po tenton të kryesojë opozitën nesër, kjo do të kishte më të lehtë për Erdogan që të vazhdonte me tutje. Nuk e ka mundësinë të kryesojë opozitën. Kjo ishte pyetja, sepse brenda opozitës janë dhe kurdët, janë njësër elementësh. Çfarë ka bërë zoti Sinan Ogan? I ka dhënë një shah Kilicdarollus dhe I ka thënë, ndahu me kurdët, të bëhem me ty. Ai është kërkesa e Erdoganit, më duket më shumë kërkesë e Ozganit. Tani, përse zoti Sinan Ogan po pret përgjigje nga Erdogan. Sepse zoti Sinan Ogan, si një personazh I ri, synon çfarë do të jetë mbrapa, cili lojtar do të jetë mbrapa. Ky synon të marr pjesën e aleatit të Erdogan, që është partia e MHP-s, që është Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeliu, që është sot ortaku I Erdoganit, që është nga nacionalistët, nuk pranon që Erdogani ta sfidoj pushtetin e ti në përmjet personajit Sinan Ogan, që është nacionalist I linjës ekstreme. Dhe zoti Sinan Ogan I luan syrin zotit Erdogan dhe I thot, unë nesër duhet të jem kryetari I asaj mase nacionaliste të cilën ti sot e ke aleate në përmjet Devlet Bahçeliut. Dhe për këtë arsye, ka dërguar Ymit Ozdag ke Kilicdarollu për të bërë atje një negociat dhe për të lënë derën hapur, në të njëjtën kohë po I luan syrin Erdoganit që unë jam gati të ulem dhe me ty, por me dy parime dhe jo për pazar. Kush janë parimet? Kontrolli I luftës kundër terrorizmit, që është I panegocueshëm, dhe lufta kundër emigrimit të dalë jashtë kontrolli tashmë që po përmbyt Turqinë. Ky ekuacion, që është jashtëzakonisht I komplikuar, është përballë një sasie kohore nënditore që në politikë është shumë.
orët në Ankara para negociatave të tilla janë shumë të gjata. Pra një orë nuk është vetëm 60 minuta. Është shumë më gjatë, sepse është një shah aq i komplikuar në të cilin ka aktorë dhe faktorë të dukshëm dhe të padukshëm, por ne në minutazhin që kemi u përpoqa të sillim për teleshikuesin tuaj të nderuar. E drejtë, sepse gati në media nuk është bërë fare e dukshme ana e opozitës në Turqi dhe teksa Kilicdarollu doli kaq e preferuar në sondazhe, gjithkusht bëri pyetjen ku ishte ky deri më sot, duke pasur parasysh grushtin e shtetit që u bë dhe të gjitha internimet që pasuan atë. Por vjet re për sa i përket grushtit të shtetit, meqense e solle këtu i 2017-s, sot kemi një kthes të fuqishme të opozitës ku edhe zolli Ekrem Imamoglu, që është alati i është personazhi fytyra e re e partisë së zotit Kilicdarollu, por edhe zoti Kilicdarollu sot për herë të parë janë prononcuar për partinë, për terrorizmin e organizatave kurde dhe për FETO. Pra për organizatën Gülen. Gjë që është parë e vonuar si deklarat nga opinion përsit, ndërsa kemi një perëndim i cili edhe pse po punon në Rrogoz, fuqimisht është i heshtur përpara stuhis, sepse do të ruaj balancat dhe neutralitetin me secilin prej kandidatëve që mund të prodhoj gara, qoftë zotin Erdogan, qoftë zotin Kilicdarollu. Me siguri, sepse nesër do i druhet pushtetit të gjithë secilit prej tyre. Meqense jemi këtu, unë më bëri shumë përshtypje ajo që that ju që të humbur më 14 maj ishin sondazhet. Të humburit kryesor. Të kryesor. Po. Si arriti Erdogan që t'i thyej? Nuk i thyu Erdogan. Erdogan mendonte që e kishte të fituar. Erdogan është i tronditur nga rezultatet. Pra, Erdogan mund të kemi dy skenar, ose ka dash të përcjell për opinionin publik vendas dhe atë ndërkombëtar që këtu nuk kemi të bëjmë me një diktator, sepse diktatori i kishte mbyll me raund të parë dhe nuk pyeste për raund të dytë, ose kemi të bëjmë me pa fuqi për të patur nën kontroll dinamikat e nëndhejut të psikologjisë turke, e cila për hir të vërtetës u tregua shumë inteligjente si vot, duke i dhënë përkrahje me kërcënim Erdoganit. Pra, ne jemi ende preferojmë të jemi më pranë teje, por ti duhet na dëgjosh më shumë. Më bëri shumë përshtypje, teksa po lexoja në lidhje me politikën turke dhe votimet e 14 majit, shkruhej dhe u habita që Erdogan ishte më i preferuari i të rinjve. Për këtë arsye, ai këtë fushat të dytë, nëse mund ta quajmë kështu, para raundit të dytë, ja ka dedikuar kryesisht atyre duke bërë thirrje masive, duke përmendur madje edhe Zotin, sepse në fund të fundit ai edhe në bazë të kësaj fiton vota, që t'i ketë ata sa më pranë. A është kjo një formë si për të treguar edhe perëndimit, pse jo? Jo më larg se sot në CNN-in turk ai shprehu që me Rusin nuk kemi pse të prishim marrëdhënie, duhet të jemi pranë. Mos dosha po i tregon perëndimit që unë nuk jam ai që ju donit të fshisni? Ka disa mesazhe që jep zoti Erdogan. Pikë së pari, ai përpiqet që të jap një mesazh të gjithë establishmentit majtist politik dhe mediatik. Politik dhe mediatik, i cili në përgjithësi kontrollon të rinjtë. Pra, mosha e rinis është leftiste, është majtiste, është anon më shumë, nuk është edhe e djathtë apo konservatore siç është zoti Erdogan, dhe aq më pak islamiste. Në qoftë se do ta marrim profilin e partisë zotit Erdogan me një prapavi apo me një frymëzim islamist nga ku dhe ai vjen si format politik. Zoti Erdogani përcjell mesazhe që unë ende kam aftësi dhe fuqi të ndikoj tek ajo mas njerëzore me të cilën ju jeni investuar shumë, dhe pa diskutim përcjell dhe një mesazh tjetër që unë nuk jam ai diktatori që ju përpiqeni të ndërtoni si prototip, por ai ka bërë edhe një lloj surprize, unë do ta quaja gjithashtu,
kur ka arritur të marrë shumicën e votave, edhe pse më pak se në 2018-ën, ka marrë shumicën e votave në mërgat, votat që jashtë, pra, votat e Europës, votat e Gjermanisë. Dikute 3.6 milion, mos gabon. Janë 3.6 milion votues dhe kanë dalur 1.5 milion, 1.6 milion kanë votuar dhe ka pas marrë 58 dhe në 62, tani ka marrë 55-56, por prap ai kontrolon votën e Europës, votën e Amerikës, votën e Turkut që është larguar nga vendi. Dhe kjo, si më thënë, është një armë që ai e përdor për treguar që unë e kam popularitetin për te pjesës që unë kontrolloj këtu brenda. Do është ashtë dhe fakti politikës së jashtme që ka bërë për të mbrojtur bashkombasit e vet. Po, kthehemi aty, ku Erdogan është përpjekur të ndërtoj një lloj formati për Turqinë e re, për Turqinë që a ishe në botën e re që po lindë, në botën post-koronavirus, në botën post-sulmit të Vladimir Putinit në Ukrajinë, po lindë një botë e re, kaca ekuilibra të ri, kaca dinamika të reja, tek të cilat Erdogan po përpiqet të impostohet si lojtar rajonal dhe ka thënë atë citimin e tij të famshëm, bota është më e madhe se 5. Dhe këtu ai po formaton pra një Turqinë e ëndërruar edhe tek nacionalistët, edhe tek islamistët, por edhe tek brezi i ri, duke u përpjekur që të ndërtoj atë Turqinë madhështore tek të gjithë këto ekuilibra, tek gjithë këto shtresat popullsisë, këtë Turqinë e cila qëndron e ekuilibruar me një dorë në Washington, me një dorë në Bruksel, me një dorë në Moskë, me një dorë në Pekin, në tentativë për të kërcënuar secilën palë që unë mund të hidhem nga ana tjetër në qoftë se dikush do të më prish llogaritë e mia dhe këtu do të kemi, si më thënë, efektin kryesor dominant që do ta lexojmë më datën 28 maj. Para 28 majt, dua nga ju një vizion se si do ishte Turqia me Kilicdarollu. Unë nuk e imagjinoj se si mund tjetë, por besoj që ai është një lider që do të tentoj ta marrë Turqinë ta shkëpus nga konservatorizmi i Erdoganit, pra nga konservatorizmi ekstrem, do të tentoj që ta tërheq më pranë perëndimit, pra do të tentoj ta tërheq. Ai e ka deklaruar, nuk është i fshehur, ai ka qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kolegët e tij kanë thënë që ka patur takime të rëndësishme. Pra ai po koordinon me Washingtonin, me Londrën, me Brukselin dhe qartësisht Turqia në epokën hipotetikisht të zotit Kilicdarollu do të jetë një Turqi e cila do të tentoj të qëndroj me të dyja këmbët në perëndim. Ndërkohë që Erdogan thot, ne do të rrim me një këmbë në perëndim dhe me një këmbë në lindje, sepse interesat e Turqisë e duan një lloj bipolariteti në botën e re që po lind, ku unilateralizmi është në diskutim dhe po ndërtohen ekuilibra të reja dhe po dalin në skenë forcat të reja rajonale dhe ndërkombëtare. Por ne ndërkohë, shqiptarët dhe rajonin barë, kush do ishte alternativa më e mirë? Për ne çfarë do lloj produkti që të ndalë në Turqi, laik, qemalist, islamist, konservator, nacionalist, Ballkani, apo gadishulli iririk, kjo pjesë është nën fokusin dhe do tjetë pa asnjë milimetër katror, pa asnjë milimetër ndryshim në politikën e jashtme të Turqisë. Pra, cili do nga kandidatët që të vi, do të jetë me të njëjtin projeksion për Shqipërinë, me të njëjtin vizion për Shqipërinë, me të njëjtën pasion, dëshirë dhe strategji për të ruajtur marrëdhëniet strategjike dhe për të ruajtur kartat e saj të influencës tek shqiptarët në veçanti, por edhe tek pjesa tjetër e lojtarëve të Ballkanit, sepse Ballkani vazhdon të jetë një nga pikat më nevralgjike të globit me dëshminë edhe të shumë prej analistëve më të rëndësishëm të planetit këto 2-3 ditë të fundit, prej tyre edhe zoti Friedman në Budapest, i cili thotë jam i shokuar dhe jam i habitur se si ka mundësi që Ballkani vazhdon të jetë
pik interesi për Berlinin, për Washingtonin, për Ankaran, për Pekinin, për Moskën dhe për mbar planetin. Kështu që ne si shqiptar është e rëndësishme të investojmë korrekt, mënyrë korrekte, marrëdhëniet me çdo lloj aleati, me çdo lloj vendi partner mik, veçanërisht siç është Turqia, sigurisht brenda rregullave të lojës ku ruhet digniteti dhe partneriteti serioz brenda. Shumë shkurt ndoshta përgjigje për efekt kohë, a ishte hap i zgjuar, i mirëmenduar i kryeministrit që doli në krah të Erdogan në këto kushte, meqense ju thoni që kushdo të jetë Edi Rama ka bërë një qok për nevojat e tij të brendshme, të pushtetit të tij brendshëm jo politik, për jo për Turqinë, sepse është qesharaket, mendojmë se Edi Rama mund të ndikojë në Turqi. Zoti Osmani, s'më mbetet asgjë të shtoj. Faleminderit që ishit me ne sonte. Faleminderit, ishte kënaqësi për mua.